Tekstin po e kom bo, tash e kena incizu për spot edhe tash kena me qitë edhe najtit. Po, e tash për du vëlla pak ma gjatë të një pjesë të kongës, na i këndon kështu ta kemi po do me dëgju për gurbeqarët, se më i me thonë që gurbeqarët i kemi kështu të zemrën e Kosovës, pa ta kogja të rëndësishëm janë. Natyra, po dëgjojmë. Me thre toka ku linda, pata ëndra t'jesurita, me familje erdha n'gurbet, këtu zemrën se kam qet. Po shoh ëndra për çdo nat, si vendlindja mbete that, shkret shtëpit atje kam bet, babe nam pa fmit e vet. Ja, unë duket e pas ke përmbledh fiks. Pra, ajo momenti kur largohen gurbeqarët, mbesin pa të afërmit e tyre. Po, teksta shumë i mirë. Goxha emocionuese. Vetë ke bo tekstin apo të ka ndihmu dikush? Ideja ti më jepone, apo normal se tash më kanë ndihmu me bo tekstin, po i kun kallzu adin për shka po ka qef me bo adin për kon. Ku me u fokus?